Ditë nesër. 14 ditë budallallëk. E bjo kam 17. Ishte të bërë kështu më 2-0 sa gjë, u kënaqa me Senal dhe me dhe. Supozohet unë të kem bërë 17. E, o, A ke pa biku tamam, ë? E ke pa në shtëpi? Jo shumë, më shumë jo s'kisha nerva. Kesh për cigare. Primet, që normal që i kam parë dhe opinionet që shifë. E di se nuk e ke pritur, e di se të kanë mërzitur. Po pritet flasi çik tani, po të shikoj. Fjalët që ti dhash, jeta mbështet prej muri, qanë guri e druri, thehet besa që ta dash. Shumë më mirë që kam rrejt, tash mundesh me fjet, Fajin lerma mua. Vetëm nuk du me nejt, nuk du me fjet. Të thash nuk të dua, dhe të dua me pas mujt, veç me dash. Ja, ky është miri. Sa kam vujtu kur pa Zoti kujt. E ka e gjo se dihet kush është. Mos ja dasht, mos me mujt me marr Kën e ka dasht. Hej me pas mujt, veç me dasht. Sa kam vujt unë kur u dam Zoti kujt. Tha, e di mirë se kush është, tha. Mos me mur me majkën e ka dasht. Bile e di dhe edhe opinionin që ka për mu. Qa opinioni ka mirë për ty? Po, tanë, po. Opinionin më të mirë, dhe? I ka tanë të se s'do merrna gjithë ditën me ty? E ka opinionin më të mirë.